Zyrtarët palestinez kanë thënë se sulmet ajrore të Izraelit kanë vrarë mbi 25 persona në rripin e gazës gjaditës e shtun, duke quar kështu numërin e viktimave në 330 të vrarë në tërsi gjatë dhunës 12 ditore. Izraeli ka filluar të bombardojë teritorin që vëdhichet prej Hamasit më të të korik, si përgjishën a i sulmeve me raketat të militantëve palestinez drejt teritorit Izraelit. Mira ushtar Izraelit kanë kaluar në teritorin e gazës më 17 korik për të shkatruar tunele dhe lëshues raketash që përdorën nga militantët, dy civil izraelit dhe një ushtar janë vrarë që kur ka nisur konflikti. Sekretari përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon ka udhëtuar drejt lindjes së mesme për të ndërmjetësuar arritjen e një armë pushimi. Presidenti amerikan Barack Obama më 18 korrik ka inkurajuar kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu gjatë një bisede telefonike që të minimizojë viktimat në civil gjatë ofensivës kundër militantëve, ndërsa ka njoftuar se SBA për krahin të drejtën e Izraelit për vetëmbrojtje.